Ty. Më shau e ziu, më shau pa i bërë asgjë. Provokove bre përpara, nuk shau, mrapa në shau e na i ke. Më shau nga rob dje, pra provokoj sot me pickime, tërë ditën vetëm pickonte. E pyeta vetë anglisht. Ore kuq. Dëgjon pak të thot Aleksi një gjë. Dil, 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 dil. Prit një sekond të që unë dil, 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 mos më tuni mu dil. Shkoni thuni këtij. Se ky ju ngjoj ju. Po prit një Po zio, më fave për dajt, po flisje për dajt, u bën xheloz, se është lepurush. Isha edhe unë aty, isha edhe Për unë dajt aty. të haj ato, atë që nuk përmendet, të atë që nuk fuet për dajt. Gjellaj. Ku e ke Për dajt dajën? atë që nuk Ku e fuet. ke dajën, në kuq? E dini shumë mirë ju ku janë dajt. E shava unë pastaj, o vlla. Më fa për dajt atë që nuk fuet zio, e shava, o vlla. Më fa për dajt atë që nuk fuet. A kupton Po e zio e çfarë? preke ti i parë jam bon vesht mu. Jo, o zio, më po flisja, fa për dajt atë që nuk fuet, e pastaj e shava, o vlla, nuk durova. A e kupton, o vlla, e nuk mbush, është psikopat, spiun po, psikopat po, qa do më, o vlla? Orguq. O zio, dëgjo vllajin, ke për ta parë live-in më vonë. Më fa për dajt atë që nuk fuhet. Po ndjekim me njerëzit live, ta nis me mesazh. Fa për atë që nuk fuhet. Edhe e shava mbrapsh. Dëgjo Orguq. E kam pas thonë para një dy vjetëve se njoni do e haje kokën këtu, ma një man. Ka për të vdek njoni prej këtu në live. Edhe është tu afru data. Jo, unë vetëm thjesht me shaka e fash. Po të kapi njerëzit në dorë. Si më pickon me shaka ja fash, do të ka, do të kapi njerëzit në dorë. Atje, se po i ngel kuj, në dorë. Kështu që Po, më fal? Ngjo. Unë po bëj shakar se unë nuk e kam problem se s'pra kanë. Por, shtu në TikTok, inshallah si jena unë, edhe ti me ngel m'gardh. Se një do ngel është në TikTok m'gardh, ma një men ka për t'i ngel kush më dorë. Po zio, është lehtë të bësh të fortin fshehur në Dubai. Te në W3 jam, kush do e më i miri. E dini shumë mirë ku jam, te postkodi në W3. Te në Kam gjanë me W3 ty, jam. mor vllai, që ma thu mu postkodin. Po një gjë po them zio. Ore, çka kam me ty unë? Ma fa ata për dajt që nuk fuhet. E shava mbrapsh, o vlla. I fash, po të kapi ndonjëri në dorë, njëjtën gjë që po më flet mua, mua bet. Pastaj më fa për dajt atë që nuk fuhet, e shava mbrapsh. Mos më shkruani këto gjëra në komente, nuk i përmend ku jam me zion. O vlla, a je mirë, më? O zio, man, I'm good, bro, man. O zio, e di qa kam përballuar e jam okay, vlla. Po të më shët, më foj ai atë për dajt e mi që nuk fuhet, qa do rri unë aty do i them thank you, mate, faleminderit. And you're flipping right. Është spiun, o zio. Kujt i tregon ai kanë nga larg se nuk duhet shaj. Të atë pipi qa e frit. Pa shërëp se po keni armë u gatru. Jo, jo, jo. Jo, jo, o babale. Po bën. Va- Vazhdoni programin. Ti je profesor, të qif sharët. E Po rob mot, pi- po rob pi- Vetëm hajde në tjerë. Mirë. O Guq, O profesor, mos shaj, kam vlla se po. O vllai, a Më çaj shave nga motra, e heq vetën si musliman me mjekër. O, profesor! Profesor, E heq vetën si musliman me O, mjekër, mbaj profesor! mend që më shave. Sharun ty. Mbaj mend që më shave. A, kam Motrën e sharu ty. robt ku ti kesh. Kam sharun ty. Ky fshir. E mban vetën si Sharu ty. hoxh. po çaf kujtoni E mban se vetën fitoni si me hoxh, shah e ashtu shave para nga motra. kamera. Kam sharun ty. Më shave nga motra, mbaj mend. Jo, jo, s'kam shar, jo. E mban veten si hoxh, nuk jam i ditur, atë kam sharu nuk jam ty. hafi, jam xhahil. Jam xhahil, jam djalë xhahil. Fal pesë namazet, po më shave nga motra. Kam sharu Vetëm ty. mbaj mend. Kam për sharu ty? Gjiro profesor. Kam sharun ty. Po mua. Unë ty. Vetëm mbaj mend. Na Kam shut the sharu fuck ty. up and suck up and qifsha Të motra. kam sharun ty. Të Edhe kam sharun prit. ty. Jo lizi mirë vëlla. O Alek, Ti e babale qa do vëlla? Rri këtu si në një lëpirë se të respektohen Ke mos e pret babalën, o vlla është Edhe burr. ti ke fol pak Kari mu keq po për fol mua mirë mua, babale. po kari, po kari mu ngojën e Ta vari kari. shirop mu mpi dhe Dhe ky familjen ngojën të qi Arro prapë shkaj se burgu ku je ti ja, vetëm hap syt për briskin. Do Hap sytë se do të vi një bris nga ana ime një Pira porosi. ka qiro ty dhe këtyre që Qiro, mu mpir. Qiro ropsh. 200 vjet, bën 3 vjeçën aty e qep e Ore gojë. gjakësirë, rri urë të qiva What rop the pirë, fuck thashë, up? pirë rop moti, shko lë Listen piva to ne. me. Shko lë piva What që uja? Ma ku e burgun që je posti pro brenda 24 orë? Të qiva Ma ku e rop tëre. burgun? Hajde, Ma ku se e po të burgun? qiva rop edhe ty. Kush pirë rop burg je, ty. byfqim? Të qiva motrën folmi me Kush mule. burg je, o rop shqip? Pirë ropsh. E kush burg je? Ma fu e O, babale. Ma fu e burgun O, baba. Ore kar, me mu. shqip. Ore unë Ke këtu për mbrenda, vdek, unë këtu s'do i gjesh as mbrenda, unë këtu mami, mbrenda s'ke do për rri, ta do rri parë tamam, do rri si puna të si rob qirqve të vjet vjet. Edhe ti më ke sharë rob shqim. Edhe ti më ke sharë. Edhe që vjet Ma fu e shtëpia të burgun shqiptarëve, posti pro tani brenda 24 orë. Qifsha racën pill. Rob mu pif babale. Babale motrën ku ta kesh. Fisin pill. Unë do shi motrën tënde ti do bësh qiva të rob, një motrën jetë aty qiri rob shqim. Më shave i pari. Më shave i pari, Kur bë çava? burgun si rob shqim që je. Qiva racën pill Spion, motrën skup. qir. Pill rob shmu. Kë, Qifsha pra. skup. Ti je spiun rob Ma qir. fu e burgun ku je? A ke Pill rob borë? e tuj Te kush burg je, byfqim? Pill rob e tuj po them re. Te kush burg je? Në gjithë se ku jam unë qifsha motrën ti mos çaj kari më rob qir. Rob shqim. Pill rob. Rob shqim djalë. Skup. Shut the fuck up, man. Po Skup. qifsha rob. Rob shqim. Fucking Qifsha puss. rob pill. You're a pussy babale. Të qiva rob po Katër veta keni vrarë një njeri je pir. Ishte të qiva Je motrën djalë pill, pir. motrën qir. Para vrasin Pill të rob. bërë që duhet. Je pill rob. Shqip. Ba, kanë Kurse babon ti shqiptarëve. kurse ti je Me pill te, rob. mos fol, Ti je mos një fol, pill rob, babale, ti ke mos shqiptar. Fare, na. Edhe ty do ta Mos fol, qim babale. motrën edhe ty. Rob Roma shqiptar, kar, karta, qifsha none rob. motrën, se jam Do karta, ta me qiva pesë motrën, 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 bro. qir. Pill rob. Mami smuti. tënd kam për t'ja futur në gojë. Hajde, Rob, o, shush, stop, qifsha boy, rob, qifsha qifsha rob, motrën, djali thumra keq. pasër. Tregova Që në fucir, burgër, që Ti je rob qir, ti je motrën qir, ti je pill rob zjalo shok. Ti je rob qir re. Ma e Po ti mend motrën posterin qir, o, sot. pris qetë në fytyrë. Po, Unë më do marr hedh karin, lek të sot. ty rob shqip. Ore më mban karë në qifsha Rob rob pill. shqip. Te qi racën Ore, pill, unë rreth fik ajo burg, ku je. ma thuaj ti kush burg Ku je je? të ta qi motrën aty ku je ty, e di po jo. Në Ta qi W3. motrën pill. Në W3, hajde më i miri në W3. North West London Ore, ke tani. pill rob, Në W3 po skoti, po servi e rob shqip. Tani ma thua burgun. Të shkërdheva fisin po Prandaj ta qi mamin e motrën, pyf qim djalë. Po një mos të qiva racën pill. Okej, vetëm ma je burgun. Ma je burgun. O, Ma je burgun, se kush burg je? Ma bale, you're a bad boy. Tell me what Joe you at. Ore, pill rob, fol me What Joe are you at? What Joe are you at, man? Shut the fuck up. What Joe you at? Më shkruajnë privat. What Joe are you at? Tell me Ore, your motra fucking qirë, Joe now. do gjosha po të Anyone, qirë. I listen. Anyone in the fucking system watching this, you tell me what Joe is at. Anyone, tell me what fucking Joe you at. You're a dead man, blood. Suck your mom. Ik se të qiva Qifsha rob pill. motrën. Dila se të qiva Ta motrën. qirë up mu Je pis. pirë rob. Ta burgu je rob shqip. Ore, qim, shkruaj Ta privat burgu e je. punë thashë. A je burr? Ore, A a ke dëgjon. bërë vrasje me 3-4 vetë? A dëgjon o A motrën thuaj qir. mua qa burgu je, A dëgjon o qifsha rob. motrën qir. Dëgjon? Je ndovër. A Ti s'qen dëgjon, ke ore. zdëruar me jetën, byf shqip. Po pill rob, dëgjon apo s'dëgjon? Pët qif sharap, mos firmua piv robsh. Qa burgu je? Ta Na shih, ma dëgjon çfarë burgun. them. Më Jam shkruaj te në privat, W3 i po s'kodim. Ore, më shkruaj Tani na ma privat, të qifsha motrën pill, më shkruaj privat po them. Motrën tënde kam Më për ta shkruaj privat, të qirë. qiva pill. Po se qiva A, unë, me çka do ka nisi bërë? një nga ata kushërinjt e mi të pasur. Ba me çfarë Ke frikë fush burgun. pill. O bad boy, what burg je? Ore pshim. Dhe live ditë për ditë e ke frikë tregosh burgun. O pill robsh. A je trim? Qa burgu je? Pse ke frikë më tregosh burgun? Ore pshim, më shkruaj privat tash ore. Pse ke frikë më tregosh Ore, shkruaj burgun? privat, po them, A gjona futesh vetë, live ditë për ditë, qa burgu je? Ore, je motrë qir apo bën vet? Qa burgu je? A dëgjon a vesh, a di shqip? Pse ke frikë, motherfucker, you fucking pig. E kupton çfarë rob qiri që është ky Je vëlla. rob shqim Po vet. keni ju që YouTube keni ju që ndiqni ta motrë Ma qiri. hanë vëlla. çkar, Ka lypsin ma që e del men, këtu, si o, pill robsh. o një nga Ka gjithë jetën e kushërinjt e vet mi aty, pasur del do aty ta bësh shqim si burr. motrën që ke jashtë. O, qia motra kanë verë 16 burgu je, vjet, rob burr, shqip. vjet, burr, çka ke bërë ti çifsha racën më pit, ke dalë ke Ore, vrap. çka ke Ke bërë vjet ti? shqiptar ti ke Sa qira. veta ishit kur vrat njerin? E kupton? Ti e fis qira. Sa burr, veta çfarë je? ishit kur vrat Vajte i njerin? dyte karin, e mora karin gojë semit. Ore, Në Dubai, o njerëz, u ktheve prapë juve mbrapsht, doni me i thoshe ditë çfarë pastaj, është o vlla, babali. fal. Unë të Edhe fik kështu në burg. muhabetesh me kështu jeti, O, e rob kupton, je shqip. komplet po je komplet motrëqiri e fisire, Rob kupton, shqip, ke dalë unë këtu të thjesht fik do ty audiencë në je burg, pill o, rob. rob shqip. U futet tani këtu i kishte me profesorin ti babalen them u më hakar, unë qiro. O, rob shqip, se më shave vet, Kam po mbyll unë të zarin forca fik dusën në pill rob. burg, e di shumë mirë kush është Gucci, se më njohin. Shkruajm private ta japo numrin e motrëqir. Ma ku e burgun, Alex, Iga, shoh këtu i zotit, i se qira motrën. Shimi e vetë Po, Alex, qim Iga, sharop. po, Ma bani do të qirop. Do t'i qirop aty brenda brisku do të këcasi Ore. rob qim. Rob Qira qim rob njëri pill. je. Je ti rob qira. Motherfucker, bëhe dënimi me jetë e do ta jap unë një shenjë fytyrë nga unë. Rob qim. Fu e Okej, burgun. do ma marrësh një herë në gojë? Fu e burgun. Do ma marrësh një herë në gojë? Fu e burgun qif A do ma sharop. marrësh një herë në gojë, o shok? Ma fu e burgun. Ti po e merr gojën e zozakëve aty se di çfarë djalë byfqimje. Je në Manchester. Hajde, hajde. Je te burgu Manchesterit. Hajde, Kush hajde. burg në Manchester je? Tek pillerove tuj. Ke frikë fucking Ore, pus. robqirë, më shkojnë Do privat. qa nga frikës, skupi ma kalin je. aty. Sa veta ishit kur bëhet Më vrasje? shkruajnë privat. Sa veta ishe ku vate votën, vate votën e shërbimit të shqiptarëve? Bidh. Sa Je veta djalë ishe ku bidh. vate votën, vate votën Do të shash në internet, po babale ti je i pari se je më i afërm. Tani qa burgu je? Sa vite, Ore, sa, qa sa burgu veta je? Vetëm vate, trego sa, pak burgun, sa ma vete. tregoj Ore, ta veprat e tregoj mia. unë valla, ç'ke valla, po më Ma shkruajnë tregojnë privat. çik burgun. Ma thuaj qa burgu je, tregoj unë veprat. Shkruajnë privat, atë ç'do ti unë ta tregoj ty burgun këtu, po më shkruajnë Ma privat. thuaj burgun tani, tani Ja para shkruajnë tërë- Aleksit, ja shkruajnë Ma thuaj Aleksit, ta thon burgun. Aleksi. Mos ki merak, ore, me rob shtëpi, ta shkruajnë. Ore, ma thuaj burgun tani, qifsha rëp. Ja, A shiva familje po fol mirë ty rob. Byfqim. Ta qi mamin e gjyshen një të por, rëp qim. Motrë qiri mutit. Byfqim djalë. Edhe Sa gjyshen. veta ishit kur bëhet Po vrasjen, mirë, rëp Po qim. një sekondë tash, tash ti ke Ja, thënë zbolet ti ke vrasësh thënë- vetëm, Ti ke thënë me të byfqim, vdekurit, me të vdekurit mos los. Mu gjyshem ka vdeka, me të qi plakun O e byth. ta qi gjyshen ku ta kesh. Okej, O ta e, qi plakun byth, ta atje në varr, ta qi plakun varr. Ti të qiva motrën pjet, bro. Qa burgu je, byfqim? Pjet ro. Qa burgu je, pse ke frikë? Ti je profesor, ke bërë gabim, turp vi, se e mban vetëm me hoq, dukesh si njeriu ditur me suna, më shave nga motra. Jo, nuk kam sharë nga motra e A para. shi motra mu më pidh, vetëm pritet. Po pra, Mirë, mirë. do vlla jam, Po, të s'fitojnë po, gjë. Ti me gjithë babale më shave. Jo, e Unë mbase sekundë. unë nxitova që fola për GoFund e gjëra, zio bëre gabim që i pranove kështu. Po nejse, unë Ti orë nxitova bona më gabim, shave. nuk ku i di unë se qa keni halle ju. A fole, Ma a qoni fole- 20 herë live-in mu, qa Po keni? shave nga motra, Qa keni shave nga o vlla, motra, je qa keni, musliman, o vlla, qa je keni, vlla im qa në keni? islam. Unë kam O, bërë Alex, shumë një për sekond. fisibila. Për fisibila sekond. kam bërë shumë, po më shave nga motra. e Anzi, për Anzi, fisibila, Anzi, dëgjoj mua. o, kush? Vetëm pyet burgjet e Anglisë çka kam bërë unë për Anzi, fisibila. Anzi, an- Anzitove për GoFundet kur fole? Po jo të më shaje ti nga motra. Po pse më Unë ike jam në vlla live? jot në islam. Po ti pse më ike në live? Se ti fole çka Jam kishe. vlla jot në islam. Unë qi motrën mbjedh juve komentuesit. Unë qi rob se si iki unë, këtu do rrije, motrë shira. Unë ju je, unë si iki, do një audiencë ju kurva. Tani, Qifsha, o, Alex. a doni? Motrat va qifsha. o Alex, a të themi gjë, edhe Qifsha, ti. rob, u qifsha. O Alex, Kurva, se për me Alex. shku live-et ka 10.000, më fali sekonde. U qifsha rob mu më pjell. Vini më shani mu, intrigant, intrigant, po qa bojë unë u qifsha rob më pjell. Unë të dasht muno, këne muno, ani, aman mos, aman mos, aman mos, aman mos. Unë intriganta u qifsha rob të shpisë. Po s'kam bërë një intrigë o motër qirë, se me pas ju i intrigë prej meje, ma kishin nxjerrë, më kishi bo meme me myt. Po ju kini polet e mija me me ju, se unë jam pjedhnone, jam prej kolshi, o budallej, o motër shirë, se kena më tradit, se kena më gjak, kena më gjak veç shta ne, ne kena më gjak shta. Ja thash e thejme, bigjoz, okej, jo me sha si kurvat në internet, nuk e kena ne, as me prej më beskan, s'kena.